Hello, hello friends, welcome back and happy Saturday. Today is June 6, another Wizarding World vlog. E, ja ku jemi dhe ja ku po fillojmë edhe një another video, another Wizarding World, episode 11, edhe ja ku jemi këtu për shkak se kemi edhe gjëra për t'ju treguar, kemi bler gjëra, kemi me dekoru gjëra dhe kemi me rregullu gjëra. Kemi me pi, brev, which is brev, edhe kështu me radhë. Po fillojmë, sot ishim në tregun e gjërave të vjetra edhe wow, qëtu duhet mi largu që tashti, nëse janë tha, duhet me vendos këto këtu, ato aty, edhe me bu, për shkak se e kemi celebruar hënën e gjelbërt, edhe qëto qëtu duhet me largu, kështu që pa humbur ku po vazhdojmë edhe të shohim kemi gjëra për me dekoru. E, shiko, unë e kam largu batanijen time dje, par dje, që tu kam bli gjëra të cilat po du me ju tregu, papuqe për we go in see. Shiko se sa të bukura, si me black, si me... Ma, sa të mira. Shumë të mira. Kështu, shiko, fantastike. Vetëm po e dhezi dritën, edhe këtu tjerat. Shiko edhe këtu tjerat këtu, fantastike si janë të zhyta, po pak duhet mi pastru, për shkak se janë të kjo tregu i gjërave të vjetra. Shiko se si ka sa bukur, si me greeny, si me fantastike, shumë, shumë të bukura, edhe 50 cent, 50 cent, €1. Shumë bukur, tani duhet pi pastru. Yesterday I get it new decor for Green Academia fall time. Kështu, shiko miushin e bukur, fantastik e kom bu kështu, shiko sa bukurin e miushi këtu. Për me vendos kështu, edhe ku marrë një për këtu, kështu të më dhënë të mi largu që tash qëto edhe me vendosën aty, edhe miushin e mi a largu qëto. Okej, po du me hapën këto, edhe miushit ja largova këto, edhe po rin fantastike. Miushi qështu shumë bukur po duket me një video fantastike qështu, me një pamje të mirë. Okej, këta ko marrë €3. Shumë, shumë e mirë. Nëse më vjen edhe një herë me shku, atëherë do ta marr fantastike. Ma, qështu për me pastru pakës. Shumë e bukur. Shumë, shumë po më pëlqen. Kjo është ndoshta me vendos kështu, por unë do ta lo qëtu. Shiko. Do ta vendos qëtu. Por së pari do t'i largojmë qëtu. Edhe, shiko, këto vetëm e kanë lëshu energjinë e tyre, kemi bërë celebrimin e tyre, edhe kështut, edhe kështut. Ka qenë një orange. Si se ku mora, se ku me i caka. Ka qenë sot në tregun e gjërave të vjetra një orange, kështut. Kështut. Yes. Kështut. Kështut. Bukur. Nëse që kjo mundet që të. Yes, po. Edhe këtu me vendos disa gjana tjera. Që kjo nuk po hin qëtu. Disa gjona muna do fleta këtu kena mi marrën, për mi vendosën, qisi një me 4, ko me marrë edhe për qëtu, ose edhe për që aty diçka, ose për edhe një nalt, kështu diçka, me marrën qështët, qëta, qështu, vendos qëtu, okej, këta, pe bim këtu, bukur edhe këta pe vendosim këtu poshtë. Edhe për qëtu duna me marrën një qisi ose me ma të madhe, ose dy qisi, një me dy, një me tri e një me dy. Okej, mirë shumë qëtu edhe qëtu du mi largu. Ndoshta me edhe këto këtu me vendos. Qëtu të me vendos këto këtu. Me vendos diellin qëtu. Jep. Ndoshta. A nëzën këto këtu. Edhe qëto qëtu. Edhe qëto. Okej, një herë pi vendosi qështu. Qëtu qa kom pas me vendos, diçka bukur shumë. U hap kjo pjesa këtu. Sa bukur u bo. Sa mirë. Qështu. Do muna edhe një tjetër qëtu. Fantastike! Qëtu mi vendos diçka. Qështu diçka kom. A bon? Shiko që ata e kom marrë për qëtu, a pse? Edhe s'disha ku mi vendosën për që ata e kom marrën. Me s'e disha sa. Shumë bukur. Do të thënë edhe një që të dy copa ndoshta, edhe këto këtu. Mo, fantastike. Ne po veç pak të përveç që shpërin, që kjo që të. Edhe një tjetër që të. Shiko sa shumë kam. Kështu. Qështët edhe një pe heki që ta du të mi qujtën. Shiko se sa shumë kam kësi. 20 copa. Kështët. Ndoshta me shumë qëta. Shiko se si janë këtu. 20 me këto këtu. Po këto s'po ma nxen. Këtu dhe një pe marr për qëtu. Qëta këqyri që aty edhe shumë. Edhe një më duket që është pak e qëta qështët. Yes! Shiko se sa bukur po duket. Ma, fantastike. Fantastike. Qështët. Super. Unë edhe një qëtu, po jo, kjo një e trin dielli këtu, në trin kjo këtu, në trin qështët, edhe vendosim diçka këtu. Mo, shumë bukur, po më pëlqen. Shumë po më pëlqen. Bukur. Shiko, maybe që ta pelu që të. Shiko, e kom vendosën këtu, në këto dritat këtu, edhe po rinë qëtu mirë. Ndoshta qëtu me lonë, s'po di, apo me lonë në këtë anën tjetër këtë, por s'po di. Që kjo u bo mirë shumë, po më pëlqen qëtu, fantastike. Që këtë se po del kjo, kjo këtu kështu, edhe qështët. Okej, qëta qëtu, ndoshta. Sa bukur, nuk e di a bin edhe këtë vit. Që t'i marr edhe një për qëtu, edhe një për vende tjera këtu, hë? Mi ushi për im bukur shumë. Shiko se sa të bukura. Sa të mira. Tani më ujrat janë hapur. Shiko se sa bukur po duken edhe naton atje ma larg. Por edhe te kjo tjetra këtë. Por kështu bukur nxehtë dhe kështu të. Oh my God, është ora 6 pothuajse, a 5 e gjysë, 6 edhe jemi dalë pak pas dite tani se para dite nuk mujtëm, kështu që është shumë, shumë nxehtë, është pothuajse 30 gradë, 27 gradë, edhe sot nxehtë, kështu që do të shkojmë të marrim diçka të blejmë edhe po shkojmë në shtëpi pastaj. Ja ku jam tani këtu në pjesën tjetër të qytetit. Dhe jam duke pushuar, kam marrë diçka, kam ble edhe të shohim, po shkojmë në shtëpi për me pi çaj, për mu knaq edhe kjo pjesa tjetër. Tani këto me gjelbrina që jena vrëntu dhe të shohim kështu. Ja ku jam në shtëpi dhe shiko se çfarë çipsa ko marrë interesant kështu me këtë kolorin këtu tamam kështu, mund të përdor edhe këtu si Wizarding seeds, që fara kështu të pumpkins, edhe mund t'i përdorni edhe ku marrë unë kafeun tim të preferuar këtu dy cupa, kështu që do t'i jam tani këtu me çaj. E mora edhe qëtu banana chips, shiko se sa të mira, sa mu mi kona shumë këtu dhe fantastike. Nëna ime e kish marrë qështu, sa të mira, i kish nukën, shiko, janë menta edhe i ka vendos në ujë, edhe kështu që tash do t'i tirim edhe do t'i ham. Kjo edhe e mora edhe qëto ishte shumë shumë verore, shumë e mirë, fantastike me mango, duket ananas e kështu për summer spray, ama era fantastike po i vike. Shumë shumë e mirë. Po dok. Po edhe era po fantastike, taman verore me palma me kështu. Shiko se si janë fantastike banana chips edhe shumë të lehta për mi hungër, nuk ishin shumë të forta. Shiko, sa interesant. Mu po më pëlqejnë shumë. Shumë, shumë e mirë. Salat. Oh. Ja ku jam tani këtu, jam shtrat këtu edhe po shikoj televizor, kështu që po du me shku me ra me flajt, për shkak se është ora edhe 5 minuta 1 të mesnatës, e pas mesnatës, kështu që ishte edhe kjo një video tjetër kështu, të kemi dekoruar vetëm, të kemi dekoruar ato gjethet kanë qenë, s'po di, me qitën, të këqyrim ku me qitë, qa me qitë, të shohim. Kështu që, oh, po shkojmë, po bim, jemi la, flokt mirë, e shohim pastaj. Po ikim. Kjo po është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatit për sot. Gjithë ju që pëlqen video mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.